Dy personat maskuar dhe të armatosur me Kalashnikov grabitën 2 ditë më parë një sall lojrash fati në Sarand. Pamjet e kamerave të sigurisë kazinos tregojnë se çfarë ndodhi 37 minuta pas mesnatës së 1 nëntorit. Nga video shihet se si dy grabicit me maska futen në kazino duke kërcënuar 3 persona që gjendeshin brenda, një prej cilëve klient. I drejtojnë armën njërit prej punonjësve dhe i kërkojnë të hap kasafortën. I trembur, ai ia jep paratë e xhiros. Njëri prej tyre kërcënon se po i telefonuan policisë do t'i vras. Për pak sekonda punonjësi i kazinos i terrorizuar qëndron me kokën ndërduar duke menduar se çdo gjë përfundoi. Por grabicit nuk ishin larguar ende dhe i kërkojnë të hap një tjetër kasafort të fshehur prapa një dere, për të cilën ata duket se kishin dijeni. Nga dialogu kuptohet se u hap edhe kasaforta e dytë, pasi ata i kërkojnë të fusë të gjitha paratë në çantë. Në afro 2 minuta ko, grabicit kanë mundur të marrin 2 milion lek. Policia ka shoqëruar 11 persona, por pa mundur të arrestoj grabicit.